Blokohen kamionët në unazën e poshtme të qytetit të Burelit. Jo vetëm kamionët e kromi që marrin krom nga Bulqiza në drejtim të Durrësit, por sot janë bllokuar edhe kamionët që vijnë nga Europa me mallra. Kamionët kanë ngelur në unazën e poshtme të qytetit të Burelit rreth 4 orë të bllokuar pasi kanë ngelur në balt. Policia bashkjake në bashkëpunim me policinë e rendit nuk i lejojnë që të kalojnë në unazën e sipërme të qytetit ku aty kanë kaluar prej 20 vitesh. Ata kërkojnë që të rregullohet unaza ekzistuese për të lëvizur lirisht. Prej sa orësh jeni të bllokuar? Prej që nga ora 2:30 që jemi këtu dhe po shikohet rruga të gjithë balë. Kemi po gjitha trukë për Europe, nga Azibak, nga Turqia dhe prap vim këtu e ngelim, sigur është kryqytet Bureli. Dohet se edhe ne s'na merr malli dalim këtej, ose dalim andej nga Bureli, po ti t'ke rrugullume. S'na merr malli dalim në qytet. Po ti t'ke rrugullume, gjithë gjë bëhet e sakt. Herë e parë është ta ka kritin rastet përsëritme? Jo, sot është herë e parë. Po me sa kam fol me tjertë, është të përsëritme. Qide, ki kamion nuk ka për këtë rrugë me hi këto. Nga vini? Kom vi për Tirane, kom qënë Maqedonie, kom qënë Serbika, nuk kom qënë, nge i lafto.